nuk ka asnjë problem me sigurinë e këtij pallati, certifikuar 2 herë në brenda 24 orë. Faleminderit. Unë bashkë me ministrin, ky banesa ishim të shënuar me ikën. Zoti ministër, banojnë 140 familje me shkencë, me film dhe me buzëkë. Ekspertët nuk i kishin gjitha pajisje, zoti ministër. Po si më vetëm me fjalë kështu, zoti ministër, ma që në shkutur atë përbund, me proces verbal me kishin me buzëkë, ju banojnë 140 familje. Atëherë, e një të kushan ekspertët, kushan të. Ju nuk i certifikoni dot, ju nuk jeni ekspert do të thënë. Zën rrap parë zot i dërgoni falje popullit Lezhës për fyrjen dhe arrogancën që i bën atje. Jo, jo, un jam në shtetin qytetarve. Banoj këtu, un jam lindita me Italinë. Banoj në Lagjë Bestinda, un jam këtu për të mbështetur qytetarët. Të lutem nuk ma tregoni ju punën mua. Ju gjeni punën po e keni. Ministër, vetëm çka kish nuk çartifikoni.